PHP ja është gjuhë programuese e cila quhet General Purpose Programming Language. Mirë, po para se me fol për PHP-n si në veçanti si gjuhë, mendoj që është e rëndësishme me u kthye te ajo që i kem përmend te kursi i webit dje, e që e kom ndrru imazhin se më gjeta të njëjtin. Mirë, po më familiarizu me kuptu për mënoj kur kam na udash neve PHP-a, cila është roli i PHP-s në këtë qëtë konstelacion të kudionet pajisjeve që jemi të e pa këtu paranesh. Me dhe në kur flasim për frontendin, jemi të folë për rezultatin që jemi të e pa në ekran, ndërka që flasim për backendin, po flasim për web serverin, e ku është një kompjuter atje që i ka të instalume në vetë vete disa programe, që mundësojnë me pranu përgjigje, requesta që njëhen ndryshe, edhe me këthy responses në tek klienti. Klienti është na praktikisht, na jemi në browser, jemi klient. Kur e shfrytëzojmë aplikacionin e Instagramin, telefon, jemi klient. Për shkak që çdo refresh që ja bëjmë aty në telefon, çdo postim që e bëjmë, gjitha këto dërgohen si HTTP requesta përmes internetit në një server, i cili i lexon ato, i interpreton edhe kthen një përgjigje varësisht prej formatit të kërkesës. Do të thonë jemi të folur për HTTP requests and responses. Këto janë dy bazat me cilat komunikojmë de facto në secilin interakcion me një web aplikacion. Shihni diferencën në web frontend kur bëjmë, po më frontendin e zhanrit klasik, jemi të folur për një web faqe, ndërkaq në momentin që futen lloj gjuhët e që quhen ndryshe edhe server side languages, ato që ekzekutohen në server, fillon çështja me u bëhet më dinamike, prandaj aplikacion dhe faqja, më nuk është vetëm faqja statike e thjesht, po fillon edhe merr emrin e aplikacionit. Okej? Okay? Domethënë për me ndodhur si komunikim, neve duhet kërkesën që e bëjmë, na kur vim për shembull te faqja www.jezairi.com, më shajmë enter në këtë adres barin, ky Chrome i browserin vetvete e ka të implementuar një logjik, një skript e cila e pranon kërkesën tonë përmes kësaj, edhe i thot ok, gjuaj një kërkesë te shikojjezairi.com, që është top level domaini, e kjo në rrjet atje përkthehet në një IP adresë fikse, edhe në IP adresën është ai kompjuteri ku jeton PHP-ja dhe MySQL-in tonë, e që na i pranon neve çto interpretimin e kodeve që na i presim. Mirë, po intermediary personi kësaj është një web server. Do të thonë, pse ky kompjuteri mund më quajë server, e kompjuteri jon që e kemi në shtëpi, në ose laptopi nuk është server. Çdo të çka pyetja dashja më mbrit. Do të thonë, serveri ka të instaluar një software i cili e bën me u trajtuar si web server. By default nuk është web server, por kur e instalojmë disa programe shtesna, ky fillon me u boj aft edhe me ditë që oj, ka dalë se po duk në mund edhe me aktru kështu edhe me aktru kështu. Shalë, një prej shërbime tjera krasë webit, është edhe file transfer protocol, apo file server mund të bukon një server, ku ti e ki veç shto cloudi, nëse kini iPhone-a ose ku di unë Google Photos, gjitha këto janë të, kanë një format të është file serverit, po që për funksionon në HTTP protokoll. Në më thonë, protokollet janë një seti regullave që përcaktojnë se çu ka mendohet shkri client server communication, e që ajo aplikacion që instalohet prej web serverave të popullar që i kemi, janë dy që kemi përmenda, Apache edhe Nginx. Në pa të shkua. Okej, edhe okej. Na, HTTP Apache që kemi. Në më thonë, dy web servera shumë popular, janë HTTP Apache projekti, edhe Nginx-i. Okay, ka natyrisht edhe shumë web servera të tjerë. Këto janë dy më të famshmeve që i njohim, Nginx-i në kohën e fundit shumë është ajo the go to formati, ndërka që Apache është më i lashti. Ka edhe LightTTPD, pastaj Cherokee e të ndryshëm e të ndryshëm. Okay? Do të thonë një program si ky, si Apache, instalohet në një kompjuter, në atë moment që instalohet, gjitha sistemet operative kanë të rezervuar me portin numër 80. Edhe përmes çati porti në HTTP protokoll, shifni kjo pjesa e parë e adres barit këtu, në përmes kësaj në portin numër 80, kryesisht by default, e kanë të konfiguru me Apache edhe Nginx-i,
Na i dërgojmë kërkesa serverit, edhe ai fillon me ditë, o, që shmo si janë. Okay? Por, kur të futemi për me zhvillu, dhe më thëmë tash PHP janë vetë vete është një gjuhë programuese që quhet General Purpose Language, e që i vije se ka qenë targetume për shumë fusha, dhe më thëmë nuk është e parapame vetëm për web, po mund është me shfrytzu edhe për aplikacione. E vërteta është që kur s'ka dhejës për sene tjera, përpos për web. Në më thonë, ajo arena ku pëshuhet PHP-a është programimi në web, edhe me një farmyre ka ngjerë ma aty i ka dhënëzor, është ma popular, e gjuha ma popular në botë, dhe ka aplikueshmëri e shtrimi e jashtëzakonisht gjanë, për shembull, dje e përmendëm një platformë që kemi në WordPress, nuk e di kush e ka nëse e keni ose jo. WordPress-i është ndërtuar me PHP edhe në MySQL dhe fuqizon afër 35% të webit, bile diku ishte të funksionojë shkruaj po. 35% e faqeve dhe blogjeve të ndërtuara në internet janë të ndërtuara me WordPress, e WordPress-i është i shkruar në gjuhën PHP. Okej? Okay? Si gjuha si e tillë është e bazuar në stilin e gjuhëve C++ e C. Edhe e ka shkruar Rasmus Lerdorf, që ky personazh i këtu, tu dashnë me e bë dinamike faqen e vet në vitet e hershme, duke në 1992-3. Dhe se ka prit atë që ka më bërë qaq popular, po ka kry shumë punë për kohën kërë ka qenë, sot është tash gjuha ma e shfrytzume, ma e shame një kësisht prej programirave të gjuhëve tjera, por me gjitha to është prap populariteti saj është i pamohushëm i jashtë zakonshëm, edhe se fundi në këto 4-5 vitet e fundit, ja ka ngrit popularitetin një framework që ka emrin Laravel. Okej. Okay. Laravel është framework i ma user friendly e ma i ku diun i pjekun studen. Kret fjalet lavdata që mund është me dërgu në aspektin e komunitetit PHP-s, Laravelit, po mendoj që edhe rivalizon shumë framework atje. Është vendi ku shkojnë njerëzia për me ndërtu aplikacione, qa është framework-i, do të flasim në është në procesit sipëm. Okej, okay. Dhe më thonë, na kemë me shfrytzu tash PHP-in, mirë po, kur folëm për web serverin, PHP-ja në vetë vete, është thjesht tekst, se kjo si kur çdo gjuhë tjetër, si kur çdo gjuhë natyrale që flasim e komunikojmë me vetë, edhe kjo ka një set rregullave që duhet me i respektuar. Domethënë, përcakton që duhet me shkru kodin, që duhet me fillu një file, një dokument që konsiderohet valid PHP-s, që shme printu e gjana e kështu me radhë, këto duhet me i respektu në mënyrë që interpreteri PHP-s, ai compileri që ndodh, e që shkon bashkërendim me web serverin, me ditë me ta interpretu kodin tënë. Për shkak që edhe gjuhët programuese ngjashëm si kur gjuhët natyrale, kur komunikojmë na, presin me i respektu disa konventa. Imagino, nëse je të folë me diko Shqip, edhe për një moment fillon e mëmbëli ratën, është ti i hapë sytë që të ndodhë. Në gjashëm edhe kompajleri i hapë sytë kur jashur një kodë që se ka respektu strukturën e sintaksës të gjuhës për kodëse, kompajleri nuk di me ta njoftë ato që i ke shkruar. Prandaj, programet bëjnë ato që na i thëjmë, jo që na dëjmë. Nuk duhet me respektu regullin, sintaksën, e kështu me ratë. Okej? Okay? Tash, për me shkru gjuhë PHP aplikacione, do të duhet ta me pas një web server që i pret requestat, edhe me pas një interpreter i cili di me njoft që atë kodin që i kemi shkru na në PHP, di me interpretu. Për me instalu PHP-in, mundin me shku tek php.net edhe downloads, edhe me shkarku për sistemin operativ caktum, Windows ose ku di më tarin këtu, edhe me instalu locally, po kjo nuk ka mënyra ma e lejtë për me bo laptopin tuaj up and running, që thënë, me komplet web serverin, sepse duhesh me instalu këto vetë, pastaj me shku te MySQL, që është lajeri i databazës, i rujtjes donave, edhe këto me shkarku, ose MariaDB në anën tjetër, e bo një varkë instalimesh, që është pak e bezdishme. Shumë pak veta këmë pamë që e bëjnë një veprim tilë sët, një ka një të instalu së cilën, prandaj, na kemi me përdor një web server, për me na e bo neve laptopin ton mu simulu, mu usjel pak si kur me qenë një web server ku e gjojmë kodin lartë. Në thënë, asa pa që nuk dhe shkarkojmë manualisht, asë në gjinksin,
po kemi me përdor disa prej web serverave të mundshëm, varësisht prej sistemit operativ që mund të keni ju, Windows, Linux ose Mac, atëherë duheni me marrë dhe platformën për kacën. Nëse jeni në Windows, mundi me shfrytëzu VAMP Server. Okay, mundi me shfrytëzu XAMPP. Mundi me shfrytëzu Laragon. Në me që mjaftën. Edhe në është ta mampi ka për Mac të shofim. Po. Okay, në më thënë, se cili sistem operativ e ka një kombinim dhe vetën. Që kjo akronimet që për i shofim në këtu, VAMPi, për shambull është shkurtes për Windows, V-ja, Apache, MySQL dhe PHP. MEMPi është për Mac, Apache, MySQL, PHP. Okay, vesh shkronja e parë dikton për cilin sistem operativ po flasim, ndërka që Z-ja këtu, s'ka sistem operativ me Z, por është cross-platform. Që në më thonë cross-platform, mund është me shkarku për të tri prej sisteme operative. Okay? Që të gjitha kanë për qëllim të njëjtë, me ta mundësu ty me kriju një hapësirë ku mund është me shkru PHP kod, edhe me pas një MySQL database edhe Apache një kësish. Dhe më thonë me një të rame, katër të vrame, e ma shumë, prandaj nuk është ashtu shumë procesi ma i mirë me shku me i shkarku se cilën veç e veç, po ma shpejt shme qenë me përdurë në njënën për këtyne, edhe në fund krejt Laragoni, që është pak ma kompleks në është ta kërkon një trokë përvoj ma shumë në konfigurimin e web serverave, PHP-ve, MySQL-ave, serviseve të në laptop, mirë po ofron shumë ma shumë ja, mundësi më do këtë se gjitha këto tjera. Kështë që shkado qopë që përdojnë, it's fine, me rëndësi është me pas një për shkak që kështë qovim që shkemi me shru PHP kodin, pa i dhonë instruksione, përmënoj me pa e pas ekzekutabën, kompajlerin e PHP së të instalum laptop tonë, së shka me dit kompjuteri jonë ose browseri specifikisht, me na e njohë. Pse? Për shkak që browseri, që kjo hapsira ku për shofim, din me i njohë veç tri gjuhë. Ato gjuhë janë HTML-i, CSS-i dhe JavaScript-i. Gjithçka që vjen për te i saj, ky e interpreton si plain text. Do të thonë nëse kishim me provu me e hap një file PHP-s, shtu mi thoni index.php, po nuk e kemi web serverin as PHP compilerin të instaluar, thjesht kishim na shfaq komplet kodin e tekstit për shkak se është text file, nuk dinë ai me i dhon interpretim tjetër. Kur e kemi web serverin, çfarë ndodh është web serveri e lexon chat PHP file, e interpreton bashkë me PHP compilerin, edhe na e kthen neve rezultatin në HTML. Në PHP asnjëherë në browser nuk kthen kod direkt, por e transformon përmes web serverit edhe browserit në HTML rezultat. Okej, okay, domethënë na duhet një web server i cili së bashku si grumbull in one pack na jep mundësinë me ekzekutu na të tri këto farë elementet e nevojshme për këtë kurs, Apache, PHP edhe MySQL. MariaDB është njëjta si MySQL. Historia është MySQL-in e ka blej Oracle firma, edhe i ka ndru licencen, i ka bërë shtrejnë për korporata, i ka ndru targetin, e themelusi i MySQL-it është nervozu pak, edhe i ka mbledh fonde edhe ekip, edhe i ka prodhu MariaDB-n, që është një alternativ falas, por edhe ofrojnë shërbime për konfigurimin në enterprise level, MariaDB-s, një kanali për mesilës ata, natyrisht, e mbajnë gjallë organizatën. Nëse përdorish MariaDB ose MySQL, është e njëjta prafërsisht 95% e njëjta gjë është. Okej. Okay. Atëherë, kthehemi tek baza. Domethënë i përmendëm elementet kyçe, klienti jemi na me HTTP request and responses kemi me fol, tankon ku përmendur po flas kemi me fol në komunikimin client server. Edhe kemi më përmend normalisht. Edhe një kompjuter i cili ka më shërby në formatin e web serverit. Tash në rastin e zhvillimit të aplikacioneve, praktika e punës është që spari me zhvillu locally, në laptop të ndin ose në kompjuter, e tek pastaj, masi të konfirmohet funksionaliteti, gjithçka është në regull, po punon që shduhet, atëherë bëjmë deploy në një production server, që quen. Ok? Në më thënë local development, edhe deployment to production, që të janë dy stepsat. Në fakt, ka dhe stepsat tjera, po këto janë ashtu baza për me e pru një faqe from zero to hero. Ok, me mujtë me shfryzua dhe me e pa dhe vizitor të tjetë faqës të ndë. Prandaj, për me arderit ajo pik, neve na duhet edhe një shok në këtë rukëtim, ajo është një text editor.
tekst editorit ose code editor, më mirë. Code editorët janë aplikacione që na mundësojnë neve me shkru pure text, plain text, okay? Pa miksime, pa stajlime. Pa miksime, pa stajlime, kur po flasim ne kemi fjalën për Microsoft Word-in specifikisht. Nëse e ki Word-in e provon me shkru kod, nuk bën, për shkak se kur të merr me interpretu pastaj për shembull për PHP, compiler i gjuhës, Word-in prapa skeni aplikon edhe disa stylinge atij tekstit, nuk është ai teksti që e shefti edhe teksti i vërtet. Prandaj do të na duhet neve një tekst editor e që ka një varg prej tyne, mundeni me zgjedh një çfarë doni, që është më rekomandueshme, ndoshta është që me i testu për një kohë po flasim disa ditë, 2-3 prej tyne, edhe me thonë, okej, që kjo kohë ka e që më pëlqen mu, për shkak që në momentit që familiarizosh me sintaksën, familiarizosh me sintaksën e, sintaksën, shortcut-at, që kërë shurë një komende, po ma upë një trunin, po më shpërqendrën, kërë familiarizoni me shortcut-at, me keystroke-at, këto CTRL-S, CTRL-P, e kështu me radhë, ka me të ndihmu shumë në produktivitetin tënë. Prandaj, nëse i këcen tekst editorat, ki me pas vështërsi mu adaptu me tjerë, se jo të gjithë i kanë keystroke-at e njëta, nëse për posë CTRL-S, me bo save. Okay? Në më thënë, disa për tyne, që i përmendëm edhe dje, është VS Code-i, është Sublime Text-i, është PHP Stormi, kodi me që mu me pas tjetër. Okay. Unë e pijapi 3, ka mbi 100, tash më stim me i bo listën e plot, që kjo është falë prej Microsoftit, ka dhejës shumë këto 2-3 vitet e fundit, Sublime Text-i është jashtëzakonisht shumë i shpejt, ka dhejës që 10 vitet e fundit, është shumë i mirë, dhe PHP Stormi që është një IDE. Në më të nuk është ashtu Simple Text Editor, po është IDE, Integrated Development Environment, e që ka multiple features, ka shumë veçorit ndryshme, mund është mu konektu në databaza, da, NFTP, e kështë më radhë, kështë më radhë, okej? Okay? Në më të nuk është ma kompleks, pak ma i rëndë aspektin e memorisë, dhe pëse për shumë Lightning Smart, më nëmë për shumë Lightning Fast, okej? Okay? Lightning Smart, po, Lightning Fast, not so much. Në më thënë, cilën do që e përdojnë është në regullë, kam i mjaftu për fillim, me qënë se kime shru kod, nuk është shumë e rëndësishme. Në momentit që mbrini të pika ku kini me avancu në PHP, atyre kini me përdojnë një framework, në është eventually në i Laravel, se CodeIgniter i ka vdek, Long Live CodeIgniter, Laravel ose Symfonia, këto dy më të famshme që jënë tash, PHP Stormi është për qatë level of development. Ok, kështu që cilën do që doni me shkarku ju me përdor, është në dhejku. Po jo Microsoft Word në asësi. Bukur. Ok, na kemi përdor, unë e tash këtë rast, Sublime Text-in, që është my favorite for simple PHP. Kjo është the go-to platform ku e bëj shumicën e kohës, është me pare, në fakt, po kini mundësi për mes disa special offers, nëse jeni studenta të BT-së, anaj fakultetit tjetër që njihet, me email mune me e marë free licensën për një vitë. Okay. And I think we're good. Shtjemi. Atëre, pika e fundit, më tash përfudemi me folë për gjuhët programuse. Gjuhët programuse ndahen ose klasifikohen në shumë mënyra, në shumë forma. Njëna për tyjnë është a janë edhe strictly typed apo dynamically typed. Qa dhe me thonë kjo? Dhe me thonë kur ti japim një vlerë, a duhet me përcaktu mi kalëzo që se që kjo është numër, e që kjo është tekst, apo e merr mënyrë automatike. PHP është prej këtyre të fundit që është jo strictly type, është dynamically, edhe interpreteri bën type inference, që unë vetë ju provon me qilu a është integer, a është string. Por në programim janë disa prej data type-ave bazë që duhet me i njoft, për shkak që me to kemi me punu në vazhdimësi. Kur flasim për data type-ave, po flasim për llojet e dhënave. Te na kur komunikojmë në fakt ndërmjet vete, flasim 2, 5, që një mol e kështu me radhë i përmendim se jemi vetëm me gjuhë të i komuniku. Në programim duhet me i potencu si tila për shkak që së mund është me e mledh moshën 32 me këtë june lulja e sarit. Për shembol, një numër me një tekst nuk mundet me mledh, PHP-a e të pronë ka herë të provu me i dhonë matë mirën e me boni rezultat, me gjithë ato na duhet me i njofë disa prej tipeve dhonave bazike.
po flaj edhe njëherë për përsëris, klasifikimi i parë që më mja bua është strictly type apo dynamically type. A është duhet me përcaktu vlerën ose llojin e dhënës që ka me mbajt një variabël apo e inferon vetvetiu compilerin. Dy, kish me qenë a janë structural programming languages apo object-oriented programming languages. Gjuhët strukturale janë asi që shkruajnë vetëm funksione dhe pastaj i gërshetojnë fundi e bën aplikacionin tanë si, nërka gjuhët object-oriented janë që nisën nga koncepti i objekteve në botës reale. PHP-ja i ka që dyja, po by default natyrshmëri është e para. Do të thonë PHP mund është me shkru funksione freely pa i përthaku brenda një objekti, po mund është edhe me i bo, e që është mënyra bashkohore e shkrimit kodeve në PHP, me i formsu të tila si shprehi të një objekti. Okay. Nështë da ka dhe karakteristika tjera që tash së më kujton, po, a janë të interpretuara apo të kompajluara, edhe me qëto përmbyllin të këti paret. Në me thënë, gjuhët programuese ndonë gjithashtu edhe a janë gjuhë që interpretuara apo që kompajluara. Kër flasim për kompajlim, i kemi fjallin për një rezultat final. Për shembull C++-i, Go language, C#-i e këto tjera, që bëjnë ato të japin një rezultat final të. Dhe më dhënë e ki një aplikacion që është me një pik egze, ose ku ta di une një ekstenzion tjetër që mund ta ketë sistemi operativ për kac. Prandaj aty është e kompajlu me gjithçka se shndërrohet në bytecode very low level, që është gjuhë e cila e kupton atje procesori veç, nëse provon me dekompozush ata. Ndërka gjuhët e interpretuara si PHP-ja, kodi është gjithmonë i hapët. Momentin që ekzekutohet, on the fly kompajlohet. Okej, okay? Ngjashëm është jo bash, po i parafrohet edhe Java, veç ajo që e ka një para kompajlim, që e shëndron në bytecode, edhe prej bytecode-it interpretieri e shëndron në machine code. Ndërka që gjuhët e kompajlume janë në machine code në qatë kompajlim të ekstenzionit vetë, pse dekompozohen në memorie. Okej, okay. I know it may sound a little bit scary, nëse që keni bërë programim ma përpara, mund më dokë që oj, në rovë dreqi me tanë këto terminologi edhe nocione, po one step at a time, nuk bëmë me bo panik, që shkaj e fjala, kujdes po, panik jo, edhe këtu, vëmendje edhe dedikim po, panik jo. Për shkak që ingjineria softverike është e gjon, nuk ka këtu një pik segmentit A edhe një pik segmentit B edhe me thonë o kry, e mbarova dhe thashe ma i qartin bot. Kështu nuk ndodhë për shkak që ka vazhdimisht zhvillim, evoluim të regut, veglave të reja, gjuve të reja, ti duhesh me ndajtë në hap me kohën që thënë, për me mujtë me qenë relevant për tregun e punës. Otherwise, mund është vesh me pa vetën të këshurë televizor, edhe të thonë e atë kujtohet atëherë kur ishim të punuan si programera. Kjo është realiteti i hidhur, se tek na u bo hajpi, çdo kush që është të punu në programim, mendoj që është bo shumë element joshës për tjerët, për studentat me mendu që janë të bo parët më dha, ku di unë e kanë ratu jetën, gjitha këto mund më konë valide, po dhe njerë janë ma bukur duken se sa që janë vërtet, prandaj mos tjetë stimuli vetëm që janë të bo parët më dhaja dikush që përdoj më bo programer, po nëse ndjen pasionin në fush, e ndjen që për me po të fuqizon të i pse jetë mujtë me bo gjona cilat kanë mishpërzu tjerë, e jetë në zjarë rezultate kreative, ta sfidon logikën, ku di une, një varg arsye është tjera, po jo veç ajo pjesa e rrogave atje. Eventually, normal se cili prej neve jetojmë, po më punoj, synojmë për me pas një jetë sa ma dinjitoze, sa ma kompenzimat mirë, po nuk është e tëra që farë duket ashtu si që jetë. Aforizëm i vjetër kjo. Okay, më thënë, përmendëm disa karakteristika të gjuhëve, PHP-ja thamë është dynamically, nuk e kemi obligative mja përcaktu typing, është e kompajlume në interpretim, ose interpretume në kompajlim, që në dëqovë, po nuk kompajlohet si një fajl i vetëm, në momentin që ekzekutojmë browser një faqe në PHP, automatizëm kompajlimi ndodh në chat gjendje. Okay, në verzionet e fundit PHP-s në fakt kanë ndryshuar slightly. PHP-ja 8 po mduket, pritet me pru një verzion që ka me ekzekutu komplet aplikacionin me fajlat e PHP-s, me ta dhënë një rezultat, e mi kompajlu ato edhe pastaj me ti servu që ato gjona deri sa nuk i ke bërë në ndryshim në skript, për mësë mi e të bërë rekompajlim disa herë, që për quhet ahead of time ose just in time, gjit edhe ajtë më duket. Hala ma komplet së bëhjo. Ok,
Kështu që në gjuhët programuese, përpos data type-ave që janë esenciale për më njoftë, e prej tyre data type-ave për më flasim e kemi fjalën për int, okay, ose integer, të rritim qëto pakës. Shpak. Hajde. Okay. Dje këmë shku me bartë, të përshkem e zi. Okay, kështu që integer, pastaj kemi string, pastaj kemi ku diun e float, kemi boolean ose boolean, pi shkruajmë vetëm për mbajtje mend, ku kemi float ose double, kemi array, kemi object e kështu me radhë. Do thonë, çto të para këtu, ndryshe ka edhe një tjetër në Java për shembull, që është PHP, e ka emrin char, që është një karakter. Mirë, po na përrim të këto të PHP-s, okay, që është floati, stringi, inti edhe bulli. Ndryshe këto njihen si primitive data types, okay? Dhanat primitive, cilat mbajnë vlerat që i njohim na. Do të thonë tek int ose integerat ruajn vlera siç janë 1, 2 kështu me radhë, po jo me presje, numrat rëndor, negativ ose pozitiv, për shkak që shifra, domethënë numrat pranohen integerat në vlerën signed ose unsigned. Pastaj stringat, për me mujtë me rujtë tekste, floati janë me presje dhjetore, bulli ka dy vlera vetëm, true ose false, që është, a është e vërtet, as është e vërtet, kini mësu në matikë me gjas ato. Okay, array është një varg elementesh, e që është qarë zakoni shumë e rëndësishëm, nëse më rrini me mësu, edhe mu familiarizu mirë konceptualisht me arrayat, me nëjë qështu është brumi i kretgjuve programus, ose i programimit me të ndrejten, e që është mas fiducia në fillim, mirë po na kemi përmend gjitha. Okej, okay, domethënë primitive data types edhe complex data types që dyja ti kemi në gjuhë programuese. Dyta është sintaksa që folëm. Tash, më qenë se po flasim për PHP, shohim timingun që kemi, timing wise, okay? Edhe 5 minuta për të bëni pauzë pastaj. Në PHP është disa kushtet sintaksore që duhet mi respektu pa tjetër, thamë, për shkak që compileri pastaj nuk di që me ta interpretu që atë kod, edhe një obligim për me ta njoft web serveri ty kodin që jetë e plasu si PHP. PHP dokumentet fillojnë me një ma e vogël se, me një pikë pyetje edhe me një PHP që tu. Që kjo edhe mbaron në fakt kështu, brenda që saj hapsire, na mundemi me shkru tash PHP kod, i cili ka më bo e interpretushëm për web serverin bashkan gjitun me që atëfar PHP interpretirin brenda vetit. Pa ja bo që tagun e hapës, specifikisht, se kjo i dyti nuk është obligativ, nëse e ki me shkru puro PHP në pjesën tjetër të dokumentit, mirë po, pa ja bo këtë tabin, gjithë shka interpretuar tjerë si kur tekst, nëse ki diçka që të si për hello, kjo ka më të interpretuar vetëm si hello atje. Okay? Në fakt, PHP-ja kreshiratën, për shkak që kushti i interpretirit është që reshti i parë duhet me qenë pa tjetër që kjo, pjesa. Ndaj nëse ka diçka para saj, qoftë edhe një space, okay, PHP-ja kryesisht e krasherat skriptën për shkak që është një far error bomb file. Do të thonë, do të më siguroj që nuk ka një space, ka një error është një prej errorave fillestar që i bëjmë, për shkak që gishti në është e imshon space-it më shpejt sa që e kërkon truni. Mirë po, fillon dokumentin me këtë dhe mbaron që tham, pikë pyetje dhe më e madhe se shenja, por një dallim është që kur ki vetëm PHP kod në vijim, nuk ki nevoj pjesën e fundit, edhe rekomandohet në fakt mësë me shkru pjesën e fundit, nëse ki përzimjet e HTML-it edhe PHP, si që ka WordPress-i, atëherë duhesh pa tjetër me përcaktu ku është fillimi i një pjesë të PHP-së dhe ku është mbarimi i saj. Okej? Okay? Dhe thonë, tash për me e bo këtë file funksional, na duhemi pa tjetër me e bartë me një direktori, ku, falnirë, ku interpreteri e njeh si direktoria e hostit ton, ku është ajo hapësira ku kam interpretu kërkesat. Do të thonë sikur këtu kur jam te Xhezairi, kur ti themi home, web serveri thotë shive se ka ardhur me një slash home. Kjo slash i parë është rooti, është baza nga ku fillon ekzekutimi i plot. Edhe nëse se japim na implicitly nën kuptohet. Do të thonë e dim që jemi të fol për root, nëse s'kemi dhënë kurfar vlere anash. Do të thonë disa prej kushteve që shohim këtu. Një është me qen .php ekstensioni. Dy mu hap kjo. Okej. Okay? Edhe tre këtu mundemi me shu tash kodin e që ja shfrytëzojmë avantazhet e editorit. Shalom i thonë echo hello world. Që është kodi më i bazik
që më i me shfrytëzuar në një aplikacion të PHP-s, për cilën do të flasim pastaj çajon kreta çkjo dhe çkjo. Okej. Okay. Dhe kjo është aplikacioni më i thjeshtë në botë i PHP-s që ne do të pa para vetes. Interpreteri, kreta ato janë të gërshetu me mrapa, e që mune na si developera nuk shfrytëzojmë kohë më marrë me konfigurimin e web serverave PHP compilerëve, për shkak që kemi punë më të mençme që thënë me po, më marrë me shkru kodet funksionale, prandaj shfrytëzojmë çdo vegla si që janë vampi ekzampi, që më na i dhonë edhe sa më shpejt mund shme gjendjen up and running për mu gjujt nga drejte në kod. PHP-ja, si kretë gjuhët tjera programuse, ka konceptet fundamentale, bazë të programimit. Koncepti ma fundamental i programimit është variabla. Okay? I keni një në është, i keni një matematikë me sigurin në shkollë mesme, në programimin nëse veç keni shpretu, ose keni në fakultet, ose keni dëgju, variabla është bazamenti, është thjesht një mbajtëse e cila e rrunë një vlerë të një tipit të caktuar dhonave për një afat të caktuar. Pse quhet variabël? Për shkak që mundesh mi rridhon vlerë, edhe kur flasim për dhënien e vlerave të variablave, duhemi me njoft një farë koncepti që quhet mutable edhe immutable, ndoshta pak herë tash, PHP-ja gjithçka ka, mos thon bash gjithçka, po shumicën e gjërave ka mutable, që i bjerë mundet më ndryshu, ka mundësi ku mundesh mi thonë mos u bën mutable, për mjarë i striktu, kur të futemi në object-oriented programming, që është pak njësa ditë më vonë për ku jemi. Okay. Në PHP, variablat përcaktohen me këtë farë shenjën. Okay? Variablat duhet mu deklaru, ja, definu dhe mu inicializu, mu deklaru, mu inicializu. Okay? Që e deklaru një variabël, le temi name, edhe një barazim, edhe shtu vi themi edhe i herë kosovare. Okay? Qa përshofim këtu, janë disa elemente që janë të rëndësishme me embedment, për shkak që me qëto kemi me funksionu vazhdimisht. Më thonë, dollar shenja është me një farë mënyre ajo sinonimi i PHP-s. Shumicën e rasteve kur e përmendin dollarin, një edhe, pin PHP variabla për sa definohen me dollar. Okej? Okay? Por edhe gjuhët tjera kanë fillu tash me ishtin shfrytëzim, si kur që është Swifti, e gjallë, dohet edhe JavaScriptin, S6. Masi ta përmend dollarin, variabla pranon vlera alfanumerike edhe underscore-a. Domethënë ka restriksion se çfarë karaktere mund me shfrytëzu për me i dhonë një emërtim. Mund me thonë, për shembull, first name është valide me përdor këto, po s'është valide me thonë first dash name. A është qartë? Do thonë underscore-i është i pranueshëm first name 1 2 3, po nuk është i pranueshëm me thonë 1 2 3 first name. Okej? Okay? Do thonë rregulli thotë që duhet patjetër variabla me startu me një letër, me një gërm. Pastaj, mas gërmës, mundet me pas underscore-a edhe numra është fine. Asnjë simbol tjetër. Më dhënë jonë alfa numerik plus underscore. Vargu i karaktereve që kemi drejt me shfrytëzu në emërtimin e variableve. Përmëna në shkrymin e tyne, sepse emërtimi do të muhon natural. Tash, në anën tjetër, që kënë mes këtu, këtë barazimi që i them në programim në këtë format, kur e inicializojmë një variabël, quhet jo barazim, po assignment operator. Assignment operator. Që në thonë assign, në anglisht është mi avon një vlerë një diçkaje. Ajo diçkaja për neve është variabla first name, nërkash pithena në amereqet, fjallë që o string, kosovare, dhe bashkan gjitja, rruje tek që kjo variabla, edhe na pastaj mundem me i thonë më, për mes me shkru sa herë dojmë me printu tungat kosovare, na mujmë me i thonë tungat first name. Edhe pastaj çka do të qoftë që është u marr first name-in vetvete, na kam na këtu çat vlerë dhe më na u shfaqën browser. Çe be provojmë. Echo first name. Okay? Oh, tungatin se kemi thonë. Shumë i themi shtu tungat first name, tungat kosovare. Okay? Nëse e ndrojmë shtu variablën, i themi abetare. Okay? Të nga ta betare. Dhe më thonë jemi të punu tash me variablen. Qa është teknikisht të ndodhë kure ki një variabel, është një heap memory ati që shuhet një pointer që në erun neve një referenc, në erun që të vlerë në memori, në RAM memori. Edhe prej ati e në e servon neve. Dhe më thonë, kur ti e inicializon një variabel, kjo të kryo të i bloku i rezervum atje,
Edhe ajo variabla shfrytëzohet si një lloj konteneri. Rrun vlera sa herë ti jep ti diçka, ai mban çati në vete, sepse tash ti e ke më kollaj me navigu brenda skriptës, të ju referencu një variable në bas një emërtimi që ja japim vetë, se sa me dash me thirë se cilën herë emrin abetare ose kosovare në mënyrë manuale. Nëse një përbëm një përsëritje për me qartësu. Ok, tham regulli i variablave, është që du me fillu me dollar symbol, ok, nuk gëzëm me fillu me 1, 2, 3, gëzëm me fillu me underscore, ose me shkrojnë, që kjo është regullit, po me numër asesi. Ok, simbolet tjera janë ndalume, dhe më thënë lejohet numrat dhe gërmat edhe underscore. Që kjo është kushti i compilerit të PHP-s për me ta njoftë valide një variabel. Barazimi në deklarimin e inicializimin e variableve, kur përflasim për deklarim, kemi fjallën mi thonë qëtu një second name, ok, edhe në mbyllë, që kjo është një variabel që veç është e deklarume, mirë po nuk është e inicializume. Pse nuk është e inicializume? Për shkak që nuk kemi përdor një assignment operator, që i tham këtij barazimit, me një vlerë caktuar. Në momentin që përdorim një assignment operator, vetëm hoxha, atëherë kemi inicializuar variablen. Më thoni ka dy gjendje variabla, e deklarume edhe inicializume. Okej? Okay? Edhe pastaj tham na krijohet neve një pointer, një referencë përmes cilës mund me shfrytëzuar çet vlerë çka do të thotë që mund me pas çka variabël në një moment caktuar. Ok, variablat shfrytëzohen çdo kund, praktikisht, do thonë është fundamenti i gjuhëve programuese, është fundamenti që duhet me njoftë edhe këtu, mas një kohë, kur t'jeni të shkru PHP kod, kini me gjithë vetën, po më ashtu në mënyrë intuitive, natyrshme më ju dalë shkrimi i kodit, pa u mërzit aje të e shkru me numër a me underscore. Në fillim, janë që është e veç që njerë du të mingurit në kry, edhe pap, ma nuk ka nevoj mu brengas për to. Bukur. Variabla tham ti kur i bëm klasifikimin e gjuhëve programuese më përpara, folëm që tham janë dinamike, domethënë strictly typed edhe dynamically typed. Okej? Okay? Çfarë nuk kupton kjo? Nuk kupton që compileri PHP-s në këto që po shef këtu, po thotë okay, shiço. Çka variabla si t'ju dhon një vlerë që ka një çaj thënë këtu ne. Apostrof apostrof, okay, single quote që quhen programim, ose mund është me shku edhe me double quotes, për shkak që stringat, si tipi dhënave në PHP, mundën më u bënë në dy formatet, edhe me single quotes, edhe me double quotes. Unë e jam dashamiri singleave, nëse s'kam me bo një proces që quhet string interpolation, që të flasim morën e arshme. Që që i tanë kohën, përpishëm me shku në mënyrë natyrshme single quote-in, përveç tjerash edhe s'ki nevoj me shtyp shiftin kër e shku në tastatur, që është pak ma lehtë, e domi me dashtë vetë vetën në profesionin tonë. Okej, okay, në vetëm përflasim për compilerin, me qënë se PHP është strictly dynamically typed programming language, compileri përdojtë, okej, okay, me qënë se qëtu anash pas ka single quotes, një farë vlere, une po hamencoj që këtu jemi të rrujt një string. Prandaj, s'kemi nevoj me specifikuna që kjo vlerë qenë ka string. A është e qartë? Në vetëm, nuk, PHP-a është e aftë, deri në çat pikë sa me tërheq me nxjerr vlerën e tipit dhënës që e ruan ajo variabël në mënyrë automatike pra vetveti. Nëse rrjedhimisht nëse kishim pas një variabël tjetër që e kemi në age, dhe ti themi ku diona 33, PHP ja prap e di që oj, më qenë se këtu s'ka quota, edhe s'ka ndaj pik anash, çtu çen kemi tu fol për integer. Prandaj çto ka me trajtu si integer, nëse i themi neve ana tipin e qësaj variables, këj ka me athon int. Gjithashtu në gjajshëm, me shembulin ma të famshëm bot, nëse i themi 3.4, shake 14, ok, tu e di që pas kemi të bëjmë me një float, nëse i kemi një tjetër që e thëjmë au lodhe, edhe për i themi true, e dim që kemi të bëjmë me një boolean, ok, is alive, dhe kemi më mirë, nësë me lujt me audiole, is alive, true. Ok, në më thëmë, kemi 4 tipe të dhënave, PHP është dinamike, është në gjendje me edit se cila prej këtyne, qëfar loj tipit dhënët është. Pse na interesojnë këto? Na interesojnë me njoftë si shprehit të PHP compilerit, edhe qysh na kemi me shfrytëzu mrapa. Sepse, nuk mundemi me thonë dikur bashkan gjitë në neve first name-in,
me izolajvin e me prit me marrë një rezultat të kuptimt, ose që i bon sens, për shkak që përdo me bashkangjit abetare me true, abetin, ku o sensi. Ti mund është me bashkangjit first name-in me second name-in, which is expected, po jo abetare me true, ose me 3.14. Më dhënë, këto gjana na duhen me i pas në konsiderat, kur të fillem me implementu, ose me shfryzu vlerat, për me kalkulu me bo operacione aritmetike, ose me dashtë me nxjerë një logik algoritmike finale, duhesh me di çfarë lloj tipit dënës ka variabla, për mësme ushtru funksion i cili nuk përkon për çfarë farë lloj të tipit të dënës. Ok? Dhe thënë, PHP është dynamically, e bon ato që quat type inference për i compilerit vetë vetë ju, edhe në ID njeve çfarë vlere, për çfarë vlere jemi të folë. Ok? Kësi sojë na mundim ta me inicializ, me deklaru spari, një variabël, me inicializu dikur ma vonë, me thonë second name, ok, hoxha, it's fine, qëtu me i thonë një ana prap, një bashkërënditje tash, e shifne, edhe me i thonë first name, pick, second name, ok, që kjo pika, që për shofim këtu, nuk është pik e formatit të shkrimit të teksteve, shenjë piksimit, por është bashkangjitje, i lidh dy stringa njënën me tjetërën. Ok? I lidh dy stringa i bashkon dhe neve na jep në rezultat abetare hoxha. Ja, duhen e shtonë një tungat. Ofo, that's it. Ok, ja ku na u bashkangjitjen këto. Pse na u bashkangjitjen këtu, për shkak që na nuk kemi përcaktu se qysh duhet më u trajtu që kjo string, e këto gjona do t'i shohim gradualisht, deri sa jemi të mësu PHP, ka mënyra shumë shumë i thonë shkon reshtri, janë tretmani i karaktereve, speciale që quen, mirë po, ato dhe shohën në orën e dytë tek stringat e manipulimit tyne, kërë me pa disa funksionat që i ka vetë PHP-a. Ok, për pos variablave si element bazë, PHP-a ka edhe një vark funksionesh me cilat vjen e gatshme prej shpijës që temë. Me thonë, funksionet cilat egzistojnë, e na mundime me i shfrytzu, për me dasht me ndërhy diçka me bo një operacion. Për shembul, në është ora e, këtë june, stringave, ora në ashme, po me gjithë ato, nga për tyne që përdojmë me e paktu, është me i thonë, për shembul, me të vogël qëtu hoxha, e tash përdojmë më siguruna që vlera që ka me në ardhë neve, është me shkronjë të madhe e para, PHP në amundëson një funksion që kemi në UC first, ok, e që pranon një parametr të tipit string, edhe na jep një rezultat neve, edhe pse kemi shkru këtu hoxha, këj ka me nadhon neve prap abetare hoxha me të madhe. Refresh, nuk na lujti as pak për i këtuj. Ok, dhe me thënë, PHP-a ka një vark këtyne metodave, që është mirë mu familiarizu me disa për tyne të rëndon të që kemi shfrytzu, ato mundën me i pa në php.net, edhe këtë na kemi functions manual. Ok, e temi UC first. There we go. Më thënë, që kjo hapsir, dokumentacioni, manuali gjuhës programuese PHP, ja këto funksionet që janë të mundshme, të disa për këtë në fakt, jo të gjitha, o është vend lokacioni ku duni me gravitu për me kuptu që ka bën një metode caktume. Ok? Më thënë, UC first i pranon një parametr, një string, do të flasim për funksionet në mënyrë detajshme, edhe ka disa lloje të çuçi definojmë ato funksione, funksionet definojnë, variabla deklarojnë, maniment diferencën. Edhe tregon çfarë vlere kthen, çfarë vlere pret, sa parametra i pret, edhe pak përshkrim për funksionin, edhe ki disa shembuj të shfaqë se çka bën, çka ndodh me çfarë funksion. Contrary, ngjashëm, opozitja, për shembull, kjo që UC first, na mundem me i thon lowercase first, që e bën të parën të vogël. String concatenation e përmendëm, ka funksionin PHP, me qënë se e përmendëm UC firstin, e që thash kjo hapsir, php.manual.net, që kjo hapsir është ku kini me pa dhe një varë funksionës cilat aplikohen bi stringa, që ve breadcrumbing të nalt, më thonë text processing string string functions, janë funksionet cilat mui mi apliku në stringat që i shkrujmë, ose në bi variablat cilat kanë vlerë të stringut. Ok? Këto më se harroni, është mirë me vohë si shprehi marë me shprehi këtu, është problem me i majtë kretë funksionet, jo problem, po e pa mundur, kisha me thonë për neve njerëzve rëndom,
Që jemi inteligent, rëndon, për ata që janë super inteligent, në është ta i memorizojnë kretë, po edhe me pas qenë i tilë, mënoj une është harxhimi i koti neuronave, mi memorizu këto, kur jemi të përdor editorat avancumë, se që është Sublime ose PHP Stormy, e ti e shkru në veç UC First, edhe këta mundëson me gjithë gjatë funksionin, është pak e pashneqme për në mendimin të me embedment, se cilën për funksioneve egzistuese. Okay? Shikon një varg funksionesh mbi që aplikohen mbi stringa, krijon shprehin që tash bën një bookmark pjesën e kësaj domenit, runë që në bookmark bar, nëse veç do në memorizu për me shkretu her pas here, kur ju duhet. Okay, edhe, I think, e fundit kretë që me thonë, nëse kishë me pas në nevojen për me thonë të ngatë disa herë, vërsa me bua si hymje këto, edhe në është me këto e përmbyllim. Nësi kishë me pas nevojen me bo disa herë me përshëndet, jo veç abetarën, po edhe ku diune, Kosovarën, edhe që ka në emën tjetër, Qeqerparën. Por mi dash mi bo këto, mi përshëndet cilën dojmë, se cilën herë me shkru tungat, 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 është pak e bezdishme. Në rastet tila, kërë shojmë që një kod për na përsëritet, atëherë vjen nevoja për me organizu që atë kod dyqysh, e organizimet e kodeve në gjuhët programuese bëhen përmes funksioneve. Funksionet janë niveli tjetër, pak më i ngritur se sa variablat, por që veç janë thjesht një grupim i një bloku të kodit që ka mu përsërit e përmes me rishkru disa herë, për shkak që në inxhinieri njihet një koncept që quhet DRY, nëse e keni një, e që është akronim për Do Not Repeat Yourself, që i bie se ta shohësh veten që jetu e përsërit një pjesë kodit disa herë, nështë a është koha mu pyt, a kishe mujt me e bo sa ma mirë që ato që mësë me pas nevoj me ri përsërit disa herë qatë sintaks. Prandaj, kur ka kësi rastet tila, për shumë, si kur me dash mi thonë, ama shumën kur bën një plus një, okay? Për me nga bën një dy. Dhe shtu bëjmë një eko bërë, që është HTML-it, dhe shumë me dalë në rështri, okay? Në thonë, për me nga bën qëtë rezultat, qka nësi kështë me dash me mbledh ma poshtë 15 plus, I don't know, 25. Kur e shef që disa erje të bo një gjotil, në është a këshë mujtë me e thjeshtu këto, me e transformu qëtë pjesë aritmetikës, qëtë expression, në një funksion, që pastaj mujtë me e thirë funksion, në mja kalu dy numra, a internal e bandi shka, këshë mu konë ma kolaj. Për shambull, që këshë mujtë me bo një gjotil, është me fillu një funksion, që e kajem një function, që më nëjë definuat fillon me qatë pjesë, PHP është obligative me përmend function, okay, edhe kajem një sum, shuma, e që i pranën dy vlera, A edhe një B, okay, edhe janë obligative të funksionet curly braces që unë këto, klapat gjarpënore që i themi na, në që kemi bo këtu, për definojmë një funksion që ka me pas emrin sum, shuma, i pranën dy parametra, okay, edhe na e bon neve, një na e këthe një rezultat, që vitemi echo A plus B. Okay? Pra, sa herë du me mbledhë në vlera une, në qenë se jem të i përdor dy variable aty, ato kanë mu zavendësu në mënyrë automatike, unë e vëqë mu imi thonë sum, 15 plus 25 për minajt premtimit që e thamë parëzën. Okej, okay, mu imi thonë sum, ku di une, 35 plus 55. Okej, okay? Edhe shtu dhe bëjnë edhe një eko bërë, e përsa i të regojnë edhe një farë të rike. Bërëja është tagi HTML-it, ju që keni arë PHP, duhet me ditë, është break row, të ndonë reshtin e rivesh, dhe është të pa mungon një eko. Okej, okay? Shëta është që kjo sa mirë si funksion që i definum na, edhe besoj që veç që pikë dune me pas pytje, nëse jo të gjithë, disa për juve. Sami, 15 plus 25, dhe të më nadhon e ve rezultatin në totalin e saj, kjo dhe më nadhon rezultatin e kësaj, let's see. Okej, okay? Më thonë, s'po e shkruaj më plus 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 disa herë, po e kemi grupu qëtë funksionalitet në një funksion, edhe ta shumë tjesht po e thirin veç sum, edhe kjo përna e rezultatin neve, edhe we're good to go. Me qenë si jemi të folë për tungatin, ja për i tërgojmë edhe dy gjonë e tjera. Okej? Okay? Që qëtë tungatin disa herë për përmendim, na po e dim që po pëdoj me e prit një vlerë, me na e gjujt një emër, edhe që ati një emrit mi thonë tungat. Së më na interesonë që farë është emri, vesh për e lypim vlerën na. Që për me transformu në një funksion që të tungatën me i thonë greeting, dhe sem, ose greet, si folje, që amuj me bo është me i thonë, si për, function greet, ok,
Që kjo funksion spari, që nuk pranon asë një parametr. Ka një empty body, që të vinë expression brenda funksionit. Por neve përna duhet një parametr, sepse na përdojmë me shfashin rezultat, kjo është ideja që përdojmë me bo, a me përmarim që të ngatin, okay, që kjo ka më përsërit vetë vetë ju këtu, kemi ja bashkan gjitë në mënyrën e njëjtë, veç ma që këtu first name-i nuk e kemi first name, po e kemi name, dhe tash, sa herë t'ja kalim një parametr që ti funksioni, name-i e merë vlerën e name-it edhe tungati i bashkan gjitët. Qka orë do të qovë që tjetë vlera këtu, na qasaj vlerë i themi tungat. Nuk e di ma ka me qenë abetare, apo kosovare. Ok, first name, second name, ose di temi, po mira, first name, second name, kosovare. Kosovare, ok? Tash, edhe shta përfudim që të më nga të rështiri. Ose, është një karakter në PHP që ka, që shtu, do këtë, PHP, EOL, që në që në rështiri që kjo, dhe sa bon kjo, dhe në shku me new line. Ok, tash i kemi të boni me një funkcion që ka emi në greet, apo? Dhe tash, sa e të themi nga greet, first name, edhe greet, second name, këj do të me thonë herën e parë greet first name, abetare, herën e dytë tungat abetare, herën e dytë tungat kosovare, të si. Ok? Tungat abetare, tungat kosovare. Që që bonëm, e grupum prap një shprehi që përna duhet neve mi përshëndet sa herë të vinë vizitorët, për mësme e shkru disa herë tungat së cilit, e shfrinëzum si funksion në mënyrë që me përsërit mas me përsërit vetë vetën, po me rishfrytzu funksionalitetin e njëjtë. Krahë sintaksës vetë, e fundit si informacion më ju dhonë tash, në PHP qëto që i bonëm slash slash, që përshqif një edhe këtu slash slash, quen komente, jo vetëm PHP, në fakt në shumë zhu programuse, komentet janë pjesë e sintaksës, dhe me thonë shërbejnë si informacionin në rastet caktume. Si kur kishme pas që kjo funksion pak ma shumë logik brenda saj, na në është a ishtë dashtë me e bo një përshkrim, këtu me thonë që që ky funksion përshëndet emrin që i kalohet si whatever parameter. Ok? Kjo është stupid, qëtu nuk senat që jonë dukshme nuk përshkruen, sepse këtu përshjet shumë thjesht që është të ndodhë, mirë po ka funksione që jonë extra kompleks, dhe me thonë, këtë jonë, përzijet janë 15-20 reshta operacione logjike, kalkulime të bo, ajo e lypë në është anë i nevojt për shkrimit, për dikon që ka me arë me pa kodin tëndë, pse jo dhe për vetën tëndë dhe mas një dy muje kur je këthy me e lezu ato që ke shkru. Rëndaj, senet që janë dukshme, spare yourself edhe spare the others, kurse në anë prej komenteve Mr. Obvious më bështu, sepse këtu për dhjetë që funksionë e ka emi në greet, edhe për shëndet, whatever që parametrë si blirë që i kalohet. Më thëmë, pretty simple, që këtu s'ka spjegim të nevojshëm, por, ka lojët funksionëve, komenteve që shumë me i bona, këtu ishte pojnëta, një është single line comment, comment i një reshti veç. This is a comment, ok? Që kjo është comment vetëm një reshti. Në reshtin e rardhës, nëse se kemi më këto, nuk përthakon hapsirë. Më thëmë, këtu më vesh, fillon më ekzekutu si kodi PHP-s, e që asë dhe këfë jële aja, PHP-a nuk e një, që që ka me pas error këto. Single line comment, ok? Për një resht. Njëtë në form që të mundi me shku alternate single line comment. Në më thonë, edhe hashbangi, kjo tarodha, që i thonë, është e njëta si kur kjo, zakonisht nuk përdorën PHP, veç me ditë që është available. Edhe kemi PHP doc blocking, që është multi-line comment. Në më thonë, që do qofë që shkrujmë që ti me brenda hapsirave, të nga tjeda, edhe shtu një, kreta këto interpretohen si komend, edhe që i bie kur është komend, kompajleri thjesht e ignoron qatë pjesë të kodit. Kjo është për synët e developerit, për synët e programerit. Për neve mu këthy kodin tonë me ditë që është të ndodhë. Për një programer tjetër, nëse antar të ekipit në punë, ku keni me qenë, është lilloj udhëzusi me kuptu që ke vepru ti brenda saj. Në më thonë, komendet në rast e komplekse janë shumë të rekomandushme, jo për funksione tila si kur kjo, për shkak që bosh pak i mërzit që mështet. Ok? Nuk kemi 2-3 formatit dokumente, go është edhe një me ka një që si. Ok? Edhe kjo është multi-line comment, edhe këtu më është me shku shka duesh, s'ki nevoj mi bosh këto farë shenjat se cilën herë, që dalimi është
Dallimi është që këtu e ki obligativa asteriski me bo para se cilës, nërshka që tu jo, përshka që është multi-line comment tamon, nërshka që kjo është PHP dog block comment. Shive që kjo add parami, add returni, të regon qëfar parametre pranon, qëfar vlerë e këthen, e kështë më radhë, nërka që këndina s'kemi gjana tila, veç nëse do me shru nëjë tekst, ku di une, ca pika shio, run bi qëllë, Ok, a shumë të qelë që shtë mërë se u banë pra. Në regullë, dhe më thënë, kemi 4 formatet e komenteve, single line me 2 mënyra, që kjo është multi-line comment, edhe që kjo është PHP dog block comment. Zakonisht në framework-a, kini me i pa, është që kjo, përshkak që PHP dog block i mundëson me kryu dokumentacion automatikisht, për funksionet që i ke shkruti, e që jënë gjana që nuk i duhen tash, do t'ju duhen mas njërë 3 muje. Një regull që mundem ju thonë, mi rekomandu është që nëse doni më mësu PHP ose cilën do gjo programuse për gjatë viteve në vim, e muajve në vim në fakt, doni me bo si një loj regulli që pa shfletu diçka, pa shkru një trokot, pa u vështë, ja vështërsu vetës një 2-3 orë në ditë, është për një me problem. Prandaj, programimi, sigur që shumë profil të në Facebook para 2-3 dite, kërkon full dedication, commitment, ashtu përkushtim sinqert, edhe me e kuptu që është e ki një loj maratone, nuk është sprint. Në më thënë, e kry një trejnim, e kry një kurs, 2 muj, 3 muj, edhe del Superman, kjo së qëndron, është jashtë zakonisht jo e vërtet, edhe nëse jëmë pritë shmërit e tila, po më vjen keq, po në është ta do të një zhgënjy, se e vërteta që është që edhe as fakulteti, me gjitha të mësime, shkencave kombinjerike po flasë, nuk të përgatit për ato që është quhet tregu i punës. Domethënë kredi brenga është që shmendaj të relevant në tregti, që me pas një vend punës, pse jo me shpik nëj program ose nëj software tuin, ku kësh me qenë halema mirë për gjithave, mirë po për fillim, kur je si beginner, je të dash më kyqë një industri, me 2-3 muaj veç edhe s'po merë punë kërkush, ankesa është e papranueshme. Sepse është konkurencë e jashtëzakonshme, kërkesa prej kompanive është për njerëz të talentuar që e njohin sintaksën, kanë konfidencë, prandaj hasin vështirësi këtu jo s'kam praktik para prake, kompani të lipi mi pas minimum 2-3 vjetë përvojë, që është ironike, se ti nëse s'ta jep mundësi dikush me kry internship, s'mundesh me e bo qatë përvojë. Ka probleme të vjeta, fusha, profesionit që e tilë, por ajo që dashën me vun fokusin është që pa bo dedikim mirë fillt dhe në 2-3 muaj në një gjumë programuese, është e pa mundur për mu familjarizu mirë, dhe veçanërisht nëse e pjo them këto prej përvojës, sidomos në vitet e para kur kyqemi për me marrë me mësu një gjumë programuese, në blok, problemin e parë që blokohemi dikun kod, edhe s'na funksionon që shpresim, na fillojmë me një lloj zhgënjimi edhe me kësy, s'po pëlqen kjo gjuha, po kthej në gjuhë tjetër. Pastaj ritmi i njëjtë edhe andej, shkon për një 2-3 muaj, nuk pëlqen edhe ajo gjuha, duhet me kësy në gjuhë tjetër, e kështu me radhë, që i bie se është më e mirë me ja përkushtu barabar me inatin për me i dalë në skenjë, një gjuhë se sa me bo kësime, mbi 2-3 muaj të mësim në zonjës në tokë. Okej. Unë s'lejt pa e gjithë terrorin, bro. Ja, që kjo është dedikimi që lypët me tonë drejtën. Nëse s'flen edhe ki qatë i madhë që pa e zgjithë terrorin nuk shkon në gjumë, unë mendoj që bëhat. Sepse duhesh me përjetu me një rast caktum atë ndjenjen që a thu jam debil, e s'po ma do veç mu, e tjerët janë ma inteligent, nëse se ke përjetu që tonë në programim, se ke përjetu kur e curi në mirë fillë programirët, e kjo në nxetë gjithve. Prandaj, mos i shihni njerëz në pikën e mas 5 viteve apo 10 viteve në profesion, po provoni më i pa rrugtimin që kanë bërë për me mri deri te me qenë një senior inxhinier. Për shembull, unë shoh ndjem të ri 16-17 vite i shkruan në Facebook senior software engineer, as vitet e jetës s'po mjaftojnë për me qenë senior deri në atë pikë. Prandaj ka është maraton, nuk ka sprint. Çka është ashtu do të thotë në mbajtje.